Bregdeti i qytetit të Durrësit është një zonë që mbushet shpesh me leshterik shumë, të cilët të rëndojnë estetikisht bukurinë e zonës dhe gjatë dekompozimit krijojnë aromë të rënda. Ndër vite kjo sasi leshteriku është evaduar dhe gruposur në zonat të caktuara nga bashkia, por këtë vit me sa shihet, po eksperimentohet një zgjidhje re. Sasitë e leshterikut po hidhen masivisht në afërsitë Universitetit të Durrësit, nga se shihet prej pamve që po paraqesim në ekran. Janë dashur ditë që të hidhet të gjithë kjo sasi leshteriku që pretet të dekompozohet në qiell të hapur në afërsitë universiteti ku studiojnë rreth 5000 studentë. Mendojmë se nuk është normale që të krijohet një habitat i ri plerash, dhe aq më pak në afërsi të një institucioni të dijes dhe të kulturës. Themi habitat plerash, pasi përveç leshteriku që mbizotëron këtu, ka të grumulluar dhe të hedhura shumë mbetje plastike dhe inerte të hapura dhe në thas të ndryshëm. Po kështu, në këto pirgje shuhën lehtë kartona, thas dhe mbetje të tjera, të cilat kanë krijuar tashmë edhe pellgje të mbushura me ujëra të kontaminuara. Hedhja e plerave dhe leshterikut është shoqëruar dhe me bllokimin e kanalit anësor të kullimit të ujrave. Kanali është i betonuar në faqet anësore për të qenë më të gjatë në funksion të kullimit të ujrave, por mbi këtë investim tashmë po investohet në thonjza për të hedhur plera dhe leshterik. Para disa kohë studentët kanë protestuar për ndotin ambientale që u vinte kryesisht nga djegja e plerave të Porto Romanos në afërsi. Situata me sa shihet në vend që të zgjidhej, por ndodhet më shumë duke bërë universitetin fqinë me grumuj të ri të mbeturinëve.